Të nderuar teleshikues mirë mbrëma dhe mirë se vini në emisionin Horizont. Jemi sonte me zotin Muslim Çoka, kryetarin e shoqatës së tregut industrial të Durrësit, komuniteti tregtarëve të tregut industrial muajt e fundit që nga fillimi i janarit të këtij viti ka pas disa probleme që lidhen kryesisht me nivelin e taksave pas miratimit të paketës së re fiskale, të cilëve u ka ndryshuar goxha ndjeshëm niveli i taksave dhe që prej asaj date tregu industrial i Durrësit, tregtarët kanë zhvilluar le të themi bisedime të herpashershme me bashkinë e Durrësit për të gjetur një zgjidhje problemit me cilën ata përballen për ditë. Zoti Muslim, së pari ju falenderoj që erdhët. Së dyti, unë dua ta nis me një pyetje që të sqarohet paksa situata juaj, qoftë edhe për teleshikuesit që pse gjendeni në këtë pikë. Para një janari të vitit 2014, pra para një janari të këtij viti, ndonëse duke filluar që më herët, por le të themi ligjërisht para këtij një janari, ju konsideroheshit tregtar ambulant dhe paguanit një nivel të caktuar taksash. Pas një janarit ju tashmë konsideroni biznes i vogël dhe taksat tuaja kanë fluturuar ja rrit gati 3 herë, nga 8000 lekë vjetra në 8000 lekë të reja në vit, më fal. Kanë shkuar 25.000 lekë të reja në vit, duke i ushtuar edhe taksat e tjera të pastrimit, të gjelbrimit, të ndriçimit e ku dëgjon. Në këto kushte, ju keni shprehur të protestën tuaj. Masjeroni pak këtë loj gjendje, dhe onë pse kundështoni këtë loj situate, është e pamundur për ju të përballeni me këtë loj taksash? Tregu industrial ambulant e Durrësit dy tregjet që jemi të organizuar... Po, pavarësisht se ju jeni në dy pozicione ndryshme. Po, jemi të organizuar në një shoqat. Për vitin që kaloi, ka patë një taksë që shkonte gati 14.000 lekë të reja në vit, ka qenë me bashkinë. Po, duke i shtua dhe të taksat të tjera, donë. Edhe ka qenë dhe taksa përsa ose detyrimi që ishte për sigurime shoqërore, që shkonte deri në 35.000 lekë të reja në vit. Në vitin 2008 u tentua që ne të kalonim biznesi vogël me një vendim të qeverisë së atëherëshme. Ligji është i miratuar. Ju që nga ajo kohë quani biznesi vogël, të themi ligjërisht. Ligjërisht i miratuar që në dhjetor të vitit 2007. Në prill të vitit 2008 na u kërkua që të bëj, po të kujtohet ju bën ato protestat, na u kërkua që të bëj ne të kalonin taksë. Atëherë me bisedimet që u bënë me bashkinë, me prefekturën, me drejtorinë e taksave këtu, u ra një konsensus në prefekturë, në edhe me ndërhyrjen e Vangjushit, të Klodet Pajunit, edhe të Gasoketës, u ra një konsensus që edhe drejtorit taksave u ra një konsensus që ne të qëndronim ambulantë. Sepse ai ligj parashikonte që ne me se ne ishim një trek, i kur nga rrugat e quan një trek privat, ndaj do edhe ishte vendosur që do bëhet biznes i vogël. Duke parë që neve kur kemi ikë nga tregu kur ishim te ballet sportit, kemi ikë me një marrëveshje me bashkinë, kemi dhënë një akt marrëveshje në shkruar me bashkinë që ne do trajtohemi si ambulant. Si ambulant, pavarësisht se ndrua vendon. U qëndroi ky problem që ndroi gati deri në fillim të këtij viti. Pra, ndonë se ligji ndryshoj që në vitë 2008, uranë një marveshje të heshtë, një loj konsensusit të gjithë faleve. Po, edhe uranë sepse duke parë që dhe rrethet e tjera dhe qytetet e tjera, do edhe nga të nuk paguan në fare, se paguan një taksë sa gjysë me kështë tonës, që paguan e madere. Tani me ndryshimin e paketës fiskale, ne ngarkojmi me si biznesi vogël, edhe është bërë një taksë 250.000 lekë të vjetra, se 25.000 lekë të reja, për taksë biznesi, plus taksën e bashkisë që ka gjelbërimin, ndryqimin, pastrimin. Në taksën e bashkisë, 120.000 lekë të vjetra flasë aty, bashkia ka heqë taksën e biznesit, 80.000 lekë dhe ka zbrit në 60.000 lekë. Po, kanë bërë një loj ullje, një loj ullje, që t'ju ndimojnë pak. Në qëllë bashkia për në ndimuar. Dhe ka kaluar që nga 250.000, plus 60.000 vëshkon 310. Mi po, taksën e biznesit vogër, duke kaluar biznesit vogër atyre, ne përfshihemi në gjithë sistemin e taksave. Plus që ndryshon të status njerë që kalem biznes vogël që neve jemi një komunitet aty. Duhet merë një kasin fiskale. Një përle, do të një detyrim tërë që kalon, do një me sigurime shoqërore që kalon gati nga në qësën e paguanim
Në qofë se ju merrni totalin dhe totalin e vitit 2013, për shembull, që shkonte deri në 45.000 lekë të reja, atë tani kalon gati mbi 100.000 lekë të reja, do 1 milion lekë. Do të thonë lek. Lek. Kjo është një dy fishim, tre fishim i taksës. Është e papërballueshme për jo. Jo, jo vetëm që është e përballueshme, se për të qenë realistë, sepse kam përshtypjen që ju kot nuk është po, se që nga viti edhe nga 1280 tregtar që përfshin aty Gabi, që përfshin tregun e madh industrial, tregun e vogël, po që është tregun e vogël tjetër që është aty më lart. Domethënë mund të them që vetëm te tregu jonë poshtë gjatë vitit 2013 kanë ikur gati mbi 180 veta që e kanë ndërruar se në falimentim. Domethënë dhe ikin ta vitin tjerë. Domethënë është edhe ka gati një vit e ca edhe bileve do shkon duke të luar që kjo punë do në tregu aty po shkon të aman drejt falimentimit. Do e njerëzit, jo vetëm që nuk përbalojnë, do të marrë vetëm i shemë këshu. Gati 50% dhe gjithë trak, e trektarë këtu e me vëndet tek. Edhe trektojnë gjera të imta që nuk kanë me i fjallë që akullojnë një vlerë malin, që akullojnë një vlerë malin tavolin që shkon 20.000 lek, nga 20.000 dhe në 50.000 lek të reja. Duke që akulluar këtë gjiro, detyrojnë që jo vetëm nuk paguajnë dot vendin aty. Po. Vendin detyrimin e vendit. Por edhe detyrimet e edhe detyrimet e tjera donin që janë ata dhe për vitin dhe këtë taksi ka pasur bashkia kaq një pjesë e mirë tyre jam i kushtuar. Nuk kanë arritë me likuidu. Do të thënë që kjo është një ky është problem do të thënë problem vetë. Ju këtë problem me cilët ju përballeni tani... themi me fillimin e këtij viti e unë ne kemi qenë prezent në mbledhjet e Këshillit Bashkiak në të dy rastet ku edhe kur u miratua paketa fiskale, edhe në rastin e fundit kur u ul pak le të themi këto detyrimet e bashkisë, taksat e pastrimit, të gjelbërimit, të ndriçimit. Debatin në Këshill Bashkiak ka qenë që t'i gjendet një zgjidhje. Ndoshta zgjidhja nuk është ofruar, por debati ka qenë që t'i gjendet një zgjidhje sepse niveli i taksave me cilët ju përballet krejt papritur është shumë i lartë dhe i papërballueshëm. Ju keni vetë si shoqat keni hyrë në bisedime qoftë me bashkinë për t'i dhënë rrugëzgjidhje. Kemi hyrë në bisedime me do të them para se të dilte dhe miratoi dhe paketa dhe fiskale. Paketa fiskale. Po. Sepse u kuptua që do kuptua që do të kishte diçka aty. Sepse në Këshilli Bashkiak i Durrësit ti e di mirë që ka kaluar dy herë paketën fiskale. Po, sepse u detyrua të bëjë ndryshimet. Po, bëjë ndryshimet sepse paketa fiskale kuvendi e miratoi mbrapa. Më mbrapa. Atëherë ne hymë në bizetime dhe thash që nga dy kratë e politikës jemi mirë kuptuar. E drejt. Do të jemi mirë kuptuar dhe jemi mbështetur. Po pra he ligji është ligji dhe... Tani, neve takimin e parë kemi bërë me kryetarin e bashkisë. Pa tjetër. Me kryetarin e bashkisë. Na u premtua herën e parë që në... Unë do bëj përpjekje në Këshillin Bashkiak, do në mbledhjen e dytë Këshillin Bashkiak, këtë ta shikojmë përsëri problemin tuaj. Edhe, me thënë vërtetën, ne u njoftuam dhe u bë debat për ne në Këshillin Bashkiak. Në dy më besoj keni qenë vetë aty. Po, kam qenë prezente dhe është bërë debat. Po, debat i madh në Këshillin Bashkiak dhe Këshilli Bashkiak uli vetëm taksën e biznesit të bashkisë. Po, ato taksat të... përkohshme që i takojnë bashkisë. Për taksën që kjo është shtetit. Po. Që i takon pjesë shtetit. 250.000 ne me këtë nuk jemi dakord. Sepse nuk ka mundësi do për ta shlyer. Dhe shkuam në takim te prefekti. Dhe prefekti dhe bashkë me sekretarin e zoti Roland, bashkë me Shqyri Balgjinin, sekretarin e prefekturës, dhe u takua me përfajsin e tregut dhe dy tregjeve, dhe u la në një do në konkluzion që neve do arritëm që të flasim përsëri me bashkin që a mund të bëjmë të problem, dhe kryetari bashkisë erdhi në një takim në para 10 ditësh ka ardhur një takim në treg. Dhe është takuar me një përfaqësim më të zgjeruar të tregut. Dhe na u tha që me një grup specialistësh nga bashkia dhe do negociojnë tek Ministria e Financave, do për ta parë këtë problem që të shkojnë mundësitë për ta hequr. Ne u bëm prezident që këtë ne nuk përballohet. Po, ne para dy javësh mblodhëm tregun, ngritëm një protestë, mblodhëm tregun komplet të dy tregjet dhe komunikuam dhe morëm mendim unanim që ne do të duke diskutuar këtë problem për hapat që do të marrim më vonë. Dhe kryetari i bashkisë do të thonë që brenda 4-5 ditëve do të brenda ditës së hënë që vjen, do të thonë që brenda datës 15 që kryetari i bashkisë do të na kthejë përgjigje për këtë problem. Më thoni
diçka, sepse unë kuptoj që ju e keni të vështirë të përballeni me këtë lloj niveli taksash dhe protestoni, por qëllimi nuk është të bësh një lloj një protest thjesht për të bërë një protest. Qëllimi është që problemet me të cilin ju përballeni të gjeni një zgjidhje. Dini ju nga le të themi shoqatat si Motra në Tiranë, në Shkodër, në Elbasan. Po. Si e kanë zgjidhur ata këtë problem? Tirana është treg shumicë e ndryshon me ne. E drejt, se ka një nivel më të lartë po, xhiro. Po. Ndërsa të gjitha gjithë të tjera, gjithë rrethet e tjera, qytetet e tjera paguajnë një taksë më të vogël se kjo që kishim ne. Edhe kanë kundërshtuar, pavarësisht se ka vaj tani kanë kundërshtuar si Berati, Fieri, Lushnja, Pogradeci që edhe në mediat që ngritën Shkodra përsëri sepse neve bizetojmë me këto se atje janë të organizuar. Po. Bizetojmë me këto probleme. Ato po, kanë përshtypjen ata duhet ta kenë mbajtur le të themi nivelin e taksës po, në nivelin ambulant që ka qenë. Jo, e kanë pasur më të vogël nga niveli i taksës që kishim ne në Durrës. Tani ne është një problem i tillë. Nëse në dy tregjet tash operojnë mbi 1200 tregtar, po themi ky është një vetë punësim i zgjidhur. Po. Na vetë tregtarët për minimalisht 1500 vetë kanë përsëritur është. Edhe jo patjetër janë më shumë se 1500 vetë që jetojnë me këtë treg, me gjithë aktivitet ndihmëse që po, ndihmojnë në tregun aty. Dhe këta e kanë zgjidhe, unë besoj që nuk i intereson njeriu, jo vetëm për këtë që të merret me këtë punë sepse do të dalim pa punë. Këta njerëz, do të thonë se falimentisht më utill që hapi i parë që do të bëjmë ne do të jetë që do dorëzojmë niplet regjistrimin në bashkë të shpallin falimentin se është e pamundur ose njerëz do dalin në shesin rrugëve. Se ne tani dhe automatikisht automatikisht kemi 1500 njerëz le të themi pa punë. Pa punë. 1500 njerëz ku s'kan po, të ardhura. Neve negociatat i kemi bërë dhe bisedat i kemi bërë në mënyrë të qetë që të jemi, do të thënë që ne interesojnë që të zgjidhet po patjetër. Ky problem që të zgjidhet se mesa dhe ju interesuar që të zgjidhet ky problem dhe ju më falenderoj në këtë kuptim se na keni qëndruar shumë afër dhe do të ne keni marrë çdo prononcim në kuptim. Çdo prononcim që kemi pasne, shqetësim e keni bërë publik. Sepse nuk i intereson aty ka njerëz që po te me sinjalitet, do gati 80% e gjithë tregut, do të nëse dërgoj një kameraman ta filmoj, do të 80% e tregut ikën siç vjen. Do të nuk është se kanë xhiro të përditshme. Do të thënë që aty ai do të është një xhiro është një pagë minimale që kjo është 9% e fasonëve që mund të jetë që punojnë në agjensi. Dhe kam përshtypjen që duke marrë totalin e komunitetit të biznesit në Durrës, juve mund të jeni pra tregu industrial, mund të jeni paguësit më të rregullt të taksave. Kemi paguar. Sepse duke qenë se jeni të përqendruar në një vend, keni marrëdhënie fikse me bashkinë dhe është një çik ndoshta edhe pa drejt t'ju ngarkosh juve me detyrimet më të larta. Neve ne pa fol në vështirësitë e tjera që kemi, se ne në bazë kontratës që kemi pasur, një dhe po t'ua të regoj kontratën që është me, që është bërë me akt marveshja me tregun, firmosur nga Zoti Lefter Koka, po, ka qenë kryetari tregut në atë kohë, do dhe në që ne kam pasur që vesh të tjerave, kam pasur problem që neve do t'jetë, do dhe në bashkia do marri masa kundër rrugëve në kuptim që tregtarët që shesin për rrugë në përgjithë ato. Po, duhet të largohen ata që pa funksionon ju. Neve këta i kemi kërkuar, tani ne mirë kuptojmë edhe bashkinë, do dhe se dhe s'ka ku i qonë ata. Do dhe në kjo është bërë një zgjidhje mesme për të gjithë. Një zgjidhje që për të gjithë që të prandaj unë mendoj që do dhe ajo zgjidhje që i dham atyre që me këmbgulje në 2008 të Vangjushit edhe të prefektit që ishte atkohë, do dhe në përsëri tani ata kanë edhe më shanë sepse dhe janë të njëjtit krah në kuptim pa hyrë në politikë se ne smeremi. Se neve që të mirë kuptosh ne i kemi mirë pritur në treg të gjitha krahët e politikës dhe i mirë presim. I dëgjojmë, i mirë presim, i respektojmë sepse pasaj votimi ishte çështje personale. Që nuk na përket ne ajo, nuk e merrem atë punë. Ju mendoni që niveli aktual i taksës është 25 mijë lekë të reja në vit. Mendoni që është domosdoshme të rikthehet tek 8 mijë lekë të reja në vit apo në një lëvizje disi tjetër? Jo, neve shiko. Unë thashë tregu ka arritur në atë pozicion dhe në atë pikë që nuk mban më. S'mban më. Unë po them që tregu të qëndrojë në atë nivel që
ka qenë në vitin e kaluar. Pra, të konsiderohet ambulant, ambulant e të ketë taksën që kam pas. Do edhe ai detyrim, biletë detyrimi, sigurim shoqërore, të jetë po ai. Drejt. Sepse shteti më mirë të mbledhi nga pak nga të gjithë, se sa të marri shumë pakve, edhe të mos mbledhi 90% arri në... Disa tjerit. Se aty janë njerës që janë e i mosh tjil që janë nga shumisa tregut, janë bi 55 vjeç, mm-hmm. janë prak pensioni, janë pa paguajnë sigurimet vetëm për pension, nuk bëjnë to pun tjetër, janë të gjithë, shumica e tregut gati 60% e tregut janë me arsim lartë dhe me, janë të gjithë njerës që kanë pa në punë e në gjithë, kanë vetë zgjidhur punën e tyre vetëm për të... Dhe normalisht ajo që kërkoni ju në këtë rast është një lloj ndihme nga shteti. Po, se po, se cili punon punën e vet kur i thon po, mjafton. Sepse bashkia në, e bëri, më shumë që se këta do të dalin nesër të dorëzojnë taksë në mbyllin, atë do të drejtojnë bashkisë për të marrë ndihmë sociale, ndihmë sociale, pagesë tjetër. Pagesë tjetër që nuk i intereson në vend ato ta marrin të tjerë që janë duke punuar, më fjalë sa të kaloj kjo situatë. Ju për momentin nuk keni filluar le të themi shtyrjen e detyrimeve të vitit 2014. Jo. Do në jeni në pritje të këtyre tratativave që po bëhen. Sinjalet që ju keni marrë deri tani mendoni se do të gjendet një lloj zgjidhje? Po, ne besojmë se do të zgjidhet. Mm-hmm. Besojmë se do të zgjidhet. Sa pasaj në të kundët neve thashë është e pamundur. Mm-hmm. Që të mendohet edhe atëre tregu do hidhet, të mbyllë tregu, do kalojnë protesta, do kalojnë, do dhënë që këto si janë interes as tonin, as të qëtësit publike. Kjo është një loj humbje, qoftë edhe për ju si tregtar, po edhe për njerëzit që vinë e blenë, që gjenë diçka me çmim pak më të arsyshëm se sa në për dyqanët. Që nuk marrin shërbimin. Si shoqat, sa tregtar përfshini? Po, gati 1280. Gati 1280. Përfshirë dhe gabin. Përfshirë dhe gabin. Dhe normalisht, sikur një njeri tjetë bëjnë, kam përshtypjen që aty janë më tepër se një njeri për çdo vend, bëjnë minimalisht pak dhe 1500 vjetë që sigurojnë të ardhura me tregun. Janë gati mbi 1500 familje që... Dhe kjo lloj mënyrë e funksionimi që po e marrin që nga viti 2008 kur ka ndryshuar ligji, por në atë vit u gjet një lloj konsensusi midis prefektit të asaj kohe, kryetarit të bashkisë, u gjet një lloj konsensusi i cili funksionoi deri tani. Me atë lloj mënyre funksionimi, ju si thua ishit dakord. Po. Dhe në momentin që kur kjo mënyrë ndryshoi, ju ishit në dieni që do të ndryshonte ky nivel taksash në mënyrë kaq drastike? Jo. Bile nuk ishit në dieni dhe bile neve na u premtua, do të thënë nga sepse në fushatën na u premtua që do jeni përjashtuar fare nga taksat. Po, se u tha që biznesi i vogël do ne nuk përfshiheshim fare në biznes vogël, bile mm-hmm. unë ja kam kërkuar dhe deputetit që kryesonte të Durrësit, do të thënë ai ministri i shëndetësisë që sot Ilir Beqa, që kryeson atë grupin, në takimin që bëri me tregtarët, thash, ne i vetmi problemi jonë është ky. Jo, tha, ju nuk përfshijeni fare, tha, nuk do paguani fare. Asnjë taks. Ne edhe ndaj kërkojmë dhe kryetari bashkisë dhe grupi deputetëve të majtë, të djatë, qoftë kushdo që më fjalë të na mbështeten. Në 2014 ju gjendët para një fakti. Para një papriture. Normalisht është nivel sepse kupto, taksat rriten pak e nga pak në është në vit mas viti, do në është, le të themi, është bërë modës, ose është arsyshme, është e pranushme, në thonjë zaj, që taksat rriten në vit mas viti. Por të rritë taksa në nivel të rafishë është qikë është pak shumë. Bërnda tregut ka dhe dyqane, që, po, që janë qikë, ata po trajtojnë si biznesi vogël, paguajnë taksën, janë në... Po, çështje e tyre, le të themi. Çështje e zgjidhura e punë. Mm-hmm. Ne po flasim vetëm për këtë kategori që është... Për pjesën e tregtarëve që janë, që konsiderohen si ambulant. Në rastin më të keq, që sepse kam përshtypjen që zgjidhja ose do gjendet në konsensus ose do ndryshojë ligji. Do në këto dy anët janë. Në rastin e parë në vitin 2008 ligji nuk ndryshoi, po ishte konsensusi të gjithëve që kjo të trajtohej në këtë mënyrë. Edhe në këtë radhë o do të gjendet konsensusi ose do ndryshojë ligji. Se... Por në rastin më të keq, ju çfarë do të bëni? Ne do protestojmë se neve
kur u ngritën protesta në 2008-ën, po protestuam fort e na u tha që neve ta do të ndryshojmë ligj. Tani ligjin ta nuk ndryshojnë, po të pat nuk e kërkuan zbatimet e ligjit. Një lloj zgjidhje ishte edhe kjo. Tani se kuptojnë se kur janë gjithë mundësit që ndryshojnë ky ligj, kërkojnë zbatimin e këtij ligji që është kundërshtuar që në 2008-ën. Domethënë, kështu që them këtu them që duhet ta vlerësojnë këtë si drejt, sepse nuk është lehtë përballesh me Po jo, jo vetëm përballja nuk është se është shumë mjekore si thash edhe është po edhe falimentimi gjithë këtyre njerëzve dalin pa punë. Është kosto shumë e madhe se sa le të themi po, kjo diferencë po, taksash që po, bashkia mund të humbi nga duhet t'ju pyes në një këndvështrim tjetër. Tregu ekziston, është fakt në Durrës, ekziston në 2-3 vende, don pjesë të ndryshme të tregut janë të pozicionuara. Ju i paguani taksa bashkisë. Nuk duhet i hyjë nivelit sa dhe si. Por gjithsesi ju i paguani taksa bashkisë. Merrni shërbimin që ju keni nevojë. Pra, le të themi, ju a merrni diçka në këmbim të asaj që jepni? Po tani dhe më të thash që ne taksa që kemi paguar bashkisë si paguajmë nga bashkia që do marim qetësi, rent, do të marim do të në konkurencën, luftën kontra konkurencën për rrugë, që s'po e marim. Ta ne paguajmë ndryqimi, paguajmë gjelbërim, pa hajtë to paguajmë si se ne të kemi asë ndryqim, asë gjelbërim, nuk kemi lidhe me këtë punë, po, këto paguajmë si një detyrim biznesi që për gjithë qytetin, si familjar dhe kontro kontribuojmë se ne për qytetin. Se ne edhe në vitin që kemi ikur në 2005-ën që kemi ikur ka ty kurim. Po, jeni shkëput përfundimisht nga rruga. Që shkuam atje, ne paguaj taksa, paguaj edhe këtu. Po, në patjetër. Po, paguaj, po varet si menaxhoi kjo taksë, se aty mblidhej gati pavarësisht se në raporte dilte që ne paguanim pak, e paguanim varet. Ndërsa këtu ishme në kontroluar sepse këtu janë grumbullë në vend, janë me lista, janë me të gjithë të regjistruar, të gjithë nuk ka për të. Jo, me sa di unë dhe me sa jam njoftuar me nivelin e argëtimit të taksave të bashkisë në të paktën 7-8 vitet e fundit, mos më thënë më tepër, tregu kanë gati 100% po. Nivelin e pagesës së taksave dhe jeni komuniteti biznesit më rregullt në pagimin e taksave, ndoshta edhe për faktin që jeni të organizuar në një vend të caktuar dhe është lehtësisht e komunikueshme me ju, pra tre kabulant ka dhe Greqia, ka Italia, ka Turqia, ka në gjithë vëndë. Po, një pjesë e këtyre vëndëve kanë lidhur që nuk e kanë. Ata kanë mundësit më të mëdha. Aje e bënd tregun e me makinë. Makinë vete e bënd një ditë në filan vëndë, një ditë aty, po, një ditë aty. Po, sepse ka mënyrat ndryshme po, organizimi. Neve këtu nuk i kemi këto mundësit, sepse është njerëzit janë, po tem këtu jetojnë tani vetëm për të ushqyer. Vetëm luftojnë vetëm për të ushqyer. Jo, ajo çfarë unë isha më shumë i le të themi i interesuar që ky është një problem me cilin nuk është se po përballet vetëm Durrësi, janë përballet edhe qytetet e tjera. Por qytetet e tjera i kanë gjetë një lloj mënyre zgjidhje dhe ndoshta kjo jep atë shpresën që mund të gjendet edhe në Durrës një mënyrë zgjidhje. E unë di në fije nga afër për shembull që nuk për vitin e kaluar ato vite s'e shpanguar fare. Vetëm paguhet brenda taksës vendit që paguajnë ata, paguajnë një detyrim, nuk e di sa ka të bëjë. Shtesë që le të themi të quhet si po. Dhe kjo mund të jetë ndoshta edhe mënyra e zgjidhjes edhe për Durrësin. Kthimi në nivelin 8000 lekë vjetra në vit plus taksat e tjera po. Që është zgjidhje e pranueshme për ju? Po. Don le të themi në të gjitha kontaktet që ju keni pas me bashkinë apo me ju kërkoni po, që të riktheheni në nivelin si e tregut ambulat siç po, na u tha që dhe këto do t'i heqim, po të paktën su hodhin në linin siç ishim. E drejt. E drejt. Atëre ju that që mas 3-4 ditësh ju do të le të themi do të keni bisedën e radhës me kryetarin e bashkisë. Prisni që
përgjigjet jetë pozitive? Po ne shpresojmë që të jetë pozitive. Do të thonë që pasaj në të kundërt neve do të është që ne do të hapi tjetër dohet pasaj se rrugë tjetër bisedime me në nuk kemi me këtë bisedojmë, se ne me një trek jemi bashkisë, jemi në varësitë bashkisë, edhe problemet dua që të zgjidhim me njerëzit tanë këtu në Durrës, me bashkinë, në prefekturën, me deputetët e Durrësit për varësitë e qkra të Gujanën, që kupton që unë kam një vrejtje këtu për këta që qoftë këta deputetë të djatë, apo qoftë majtë janë, do edhe në baronë në funcionet, janë pa lidur më pastaj me, janë pa lidur më, do edhe në telefonit zorët, Zor se dalin. Zoti Muslim, ne padëm një bisedë bashkë dhe në një mënyrë apo një tjetër u njoftëm disi me problematikën e tregut industrial. U njoftëm edhe me thelbin e këtij problemi që është rritja mbi 3 herë e nivelit taksës, por u njoftëm edhe me faktin që ka mundësi që ky problem juaj gjej një lloj rrugëzgjidhje. Unë shpresoj që në ditën e vazhdim ju të vazhdoni bisedimet dhe të gjendet një rrugëzgjidhje dhe ne ndoshta do t'ju kemi prapë në studion ton për të biseduar për vijushmërinë e trajtimit të këtij problemi. Ju falenderoj jashtëmase. Ju falenderoj jashtëmase që ishit. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, duke ju uruar natën e mirë, ju mirëpresim në emisionin e ardhshëm Horizont.